Djek me puf me zërë, mduket. Banor, a ka mundësi vesh kur të bëni biset pak ma qetë se po qoj mirën për gjumit? Mira. Regjia, a muin me lëshu alarmin për mirën? Që gjithë natën është të fletë. Që gjithë natën është të fletë. E na ndodhe edhe qa. Thu ti nuk ju përësita mërë njerës. Ajo thash mërë ju, unë e thash që të si ju edhe ma ti e përë qëtë këtë. Mirë më njësë, si mira, mirë më njësë. A ke flajt, a ke pushu? Më falë në ashtë atë pengum, po jena të majtë prajmë. A dalim dhëmë tjetër. Që dënë dalim dhëmë tjetër. A te liroj mirën dhe shkon dhëmë gjume dhe të flanë. Këtë banor të ndhëmë fjetje se mojmë projmin atë. Hajde ne. Ndë gjëni, është respekt, s'po thomë është ofendim për një, po është mos respekt. është respekt, në projmë më konë të vëmendshëm, e di që lodheni, po në ditën e projmit, nuk është ju angazhojmë na juve me dëtyra, kini vish mu ly, mu në gjy, me ndresh flok, mu vesh, edhe më konë të freskët, dhe fresket në prime. Është respekt për publikun. Ka gjysore a ma të e për që du mi thonë mirës që jetë u fjetë, po thash në ashta mos pëngjet gjoma po këvillet ma vojë. A këta mund të flajt, a? Të flajt. Mira, mund është gjatë kohës reklamave mu që me bu një kafe për vete. Ja, Ljan Fatmirit në gjys opinionin që këtu e shprej. E harrova dhe te, a? Jo, se harrova, po përstu atën që po finishin të dhomë. E di, mërdo, e di, se unë në kave, se unë në kemë, po... Edhe këshu prapo, që sa ta marrejt, ashtë i më stalonë gjithë, se sa kam harrova, po thjesht, së përna letë, ashtë i e sheshur atë mirë. Hajde, hajde, Fatmir. Edhe një ishte e pora që thoshe, dyta sot një nga qunat ishte të njek me e puth. Edhe prap, Fatmir mas me e shake, e më i bi, do të me më puth, prap se lash me e puth. Tani, unë se qaqu shëshni, kjo unë së ditë, do të me e marrë në kam, me e bëjmë shpinë, së dhe isha mi thënë tjë. Nashta ka gjithë në sigurit e te, po njët mirë me ty, nashta, së di. Pa kur ka sigurit tani, të fre pak respekt, se gjëgjën është... Respekt tha që nuk ka halo për ty, se nuk pot një halo. Shë që ljeni pakos. Më thotë polit, që atë i ka më shumë përgjithsi se tjera, si thëjmë jam. Po, po, e shprejete, është ma i edukum se tjerta. Këta tjerë të qitë e minus... A bu me full, a bu me full, që të një më shumë të kretë, a bu me full. Kusha të full? A dhurimi. Ajde, a dhurim, falj, dhe se po të arrojmë. A i këndru. E të ofendoj, okej. Mija im, a qunë imje. Ajde, a dhurim. Ardis, one për dërisa e këm kazu këtë një histori që se kam nonën tem, nuk do me thonë që këm kazu të dopsi. As forcë, as kërgjë është thjesht një historie. Jam ja që e këm kalu, ja dhe, jam bo shumë i fort për jasoj eksperiencën që e këm posë shumë dëpt. Edhe, kjo zoja këto më ka përdojrë për strategjit e soja për eliminim, se di për ato, ka dosh më mëzirë për vetës, po në nuk e këm menu, kërë këm kalëzu i sërin këtë që ka më me posë njeri që ashtë likë sa që ta përdojrë atë sen për me fitu pik për veti. E por e punës, e dyta e punës ma erë të kërkej folje për dë folje, kërkej folje atë, mu së më vinë kërkim folje asoj, ty dhëtë më torë të morë me përmen njerës dhekt, edhe familjor të qirëve. Se e shumë i bogër, i pa pjekur, Ardis, kja ka ditë historinë tem, edhe ma zikon të regu që jetu ga bu, ka vazhdu ofendimi. A durem, edhe shtos vazhdoj. A durem, a jenë alë mja së fjegu. Jetë shuni im, se e shumë i vogër, po të them, i pa pjekur, jetë shuni im. Të qëj shkofa. E po të klipin. E po të klipin kjo kur një të këmë dhe të bubo në majem. Si kjo me kone nëme mirë. Kësi kështë në fëmijë të vetë. Respekt. A petë adhurem. Gjeni këto duartë rokitja. A petë gjeni tu për men njerës që jo njash të shpis. Jo për dërësar di. Së më lëndën mu më nësë. Një të mpik me godit. O në ka me godit. Dhe sa të goditit kështë mirë. Dhe sa të qënë edhe flukët fmit njonit, fmit tjetrit, nanën e babën e tizët e halat. Ardisa. Hajde Ante. Ardisa, mile. Urtësia, menquria, niveli i se cilit intelektual, bile njeriut matë menqë, matë zgjuar, matë urtë në botë,